Këta janë 30 autobuset e rinë të kryeqytetit të cilët u vënë sot në funksion. Në fillimin e punës së tyre ishin nën kryetari i komunës së Prishtinës Dardan Sejdiu, drejtori administratës publike Muhedin Ushi dhe drejtori ndërmarrjes publike trafiku urban Halil Mustafa. Autobuset e rinë të kryeqytetit kanë filluar punën sot në orën 6 të mëngjesit në 9 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Autobuset e rinë fillimisht kanë filluar në linjën 1 dhe 4 e më pas do të fillojnë edhe në linjat e tjera. 22 autobus filluan punën në linjën 4, ndërsa 8 të tjerë në linjën 1 Prishtinë-Fush-Kosovë. Qysh në orët e hershme të mëngjesit ishte numri i madh i qytetarëve të cilët për herë të parë qarkullonin me autobuset e rinj. Thonë se autobuset po qarkullojnë sipas orarit dhe se kjo mundëson që të ketë edhe më pak automjete në trafik. Por me kurdi po duket dhe ka pas nevojë qysh herët më bo kjo, shumë mirë bo, pash sot hera parë që mbibli autobusi s'ka që 30 vite së mbibli autobusi. Po e herë dhe sot vetë me abu për hajre dhe jam i knoqën, që me thonë. Pash një avanse me autobusat ri, një komoditet normal, edhe urojmë që të jetë në kështu punë. Besoj që edhe punë tjera të shkojnë që shtë në avanse një. Qytetarët shpresojnë se këta autobus do të jenë si qishin sot, të pastër e të padëmtuar. Me mujtë me mbajtë edhe kjo është edhe është një farë edukate, një kulturë të vërtet elementare me mbajtë, më rekulli që sa pasër bukur. Njërë që këni shumë të mirë autobusat, dhe është zote që tirujmë këta autobusa, mos të keqë përdorim. Edhe punëtorët e ndërmarrjes publike trafiku urban thonë se krye qyteti ka pasur nevoj për autobus të rinë. Puna ka fillu në orat 6, jemi të nëqë më qëtarë, orarë është i regullt. Sot ka pasajer ma shumë, sigurisht edhe për autobusat rinë dhe për ditë feses edhe sot dhe kemi falë të nditën. Kontingenti i fundit i autobusve të rinë pritë të arri në muajin prill për të filluar punën në linjat e tjera.